Gjykata kushtetuese i ka hapur rrugë projektit Rama Alabar për portin e Durrësit. Qeveria i hodha portin arabëve, por opozita e ankimoi në kushtetuese duke e cilësuar si antikushtetuese marrëveshjen e firmosur me qeverinë e Emirateve Arabe. Gjykata u mblodh në seancë plenare dhe informon se e ka rrëzuar padinë pa dhënë më shumë detaje. Brenda 30 ditëve do të zbardhet vendimi plot dhe aty do të tregojnë arsyet se pse kushtetuesia e mori një vendim të tillë, vendimi i cili duket që është një aferë madhe korruptive. Në Durrës apartamentet janë shitur pa nisur fare ndërtimi. Shteti shqiptar do t'i jap investitorit privat më shumë se sa 812.600 metër katror truoll, ndërsa një pjesë e marrëveshjes me të është sekret nga qeveria. Aty pritet të ndërtohet një port jahtesh luksos, ndërsa do të ndërtohen edhe rreth 13.000 apartamente, shitje për të cilat ka filluar para ndërtimit. Në muajin prill 2021, pak para zgjedhjeve parlamentare, u publikua projekti për ndërtimin e marinës së Durrësit. Kompania e marrë nga Emiratet e Bashkuara Arabe mori përsi për të investonte 2 miliard dolar në transformimin e portit aktual, duke e kthyer atë në marinë. I fshehur pas shifrave të majme, ende nuk ka një projekt të detajuar apo studim fizibiliteti që të jenë bërë publik. Të vetme të dhëna që janë publike janë disa pamjet bukura 3D që tregojnë se çfarë pritet të ndodhë në zemër të qytetit të Durrësit. Mësohet se kjo marrëveshje e ka ngritur dyshime dhe te partnerët ndërkombëtar, vetë SBA dhe NATO, janë shqetësuar sepse aty ankoroheshin anijet luftarake. Qeveria tani synon të ndërtoj një port tregtar në Porto Romano, ndërko Bashkimi Europian ka shfaqur disa herë rezerva, madje anulloi edhe grantin e dhënë për zhvillimin e zonës. Bashkimi Europian është në dienit marrëveshjes përfunduar në nëntor të vitit kaluar midis Shqipërisë dhe Emirateve të Bashkuara Arabe, e cila përfshin një rizhvillim të madh të portit të Durrësit. BE u ka kërkuar autoriteteve shqiptare të japin sqarime në mënyrë që të vlerësojnë pajtueshmërinë e marrëveshjes me marrëveshjen e stabilizimit asocimit midis BE-s dhe Shqipërisë. Ka deklaruar BE, tani nuk ka më asnjë pengesë që ky projekt korruptiv të realizohet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.